sigur, kam dhe një kong tjetër dhe këtë kongën për kam qenë me knu qa paqullja këtu bashkë me mu. Arsia pse e sepse disa editime në Instagram ku kry Luizi ka qenë mera ja po super grell me të. Luizi nuk e din po kam qenë më knaqë qëtë pasi që ka knaqë Luizi ke vitet e veta. Ajo! Qa paqullja! Paqullja këtu bashkë me mu. Arsia pse e sepse disa editime në Instagram ku kry Luizi ka qenë mera ja po super grell me të. Luizi nuk e din po kam qenë më knaqë qëtë pasi që ka knaqë Luizi ke vitet e veta. Ajo!